Goj s'ka, po dham ka. Po me dham kur nuk ha. Vallaj se di këto. Se kom një kur këtë jo. Dur, Jo, me dore kap. Veshi, Kush? Veshi. O, më do këto me leshin. Na, na, jo. Na jena mirë, jo. Emre? Emni jem është Islam, mbiemni Sulejmani. Islam. Nga je Islam? Jam nga Kosova, nga Prishtina këtë. Okej. E jeton? Jetoj në Gjermani. Islam. Nga e kam një pyetje që krejt dynjaja e din. Edhe ti e din. Nashta e di, nashta se di, në varet është. Goj s'ka, po dham ka. Po me dham kur nuk ha. Vallaj se di këto. Se kom një kur këtë fjalë. Ti e ki? E përdor. Nashta se di. Ti e përdor. Edhe Nashta e shpesh përdor. bile. Për në me? Ah! Durt, Jo, me dore kap. Veshi, Kush? Veshi. O, më do këto me leshin. Na, na, jo. Nga, ja, më ka kësha thonë, dy sene në krye me dy bira janë vesht. Ama s'thash kështu, kjo ka dham. Jo, se Dgërridh, nuk e di. Se Dgëridh, nuk e kom një. t'limon, ngo, dgërridh, t'limon, ama të hangër kur nuk t'ha. Për në me? Po valla, ka njerë të ngullët, Kisha po të qef me ditë edhe në këtë, se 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 di. thjesht është, Ja, se di. e kiti, Nashta, e përdor, nashta kam lënë të shtëpia, te këshyri. Bravo, djali e më mos fal. Jo, po lepe kam. E, një pyet, një pyet e di, e din. To kam djalë vllatë kam. E, okej, e që djali vllavit tan pe din. A pe din ti? Okej. Do e ogja nuk pe din. Jo, se di. Ogj, a e thojnë atë, bën një, mos e ka gjo përgjigjen, veç ja bojnë atë pak ma interesant. Ogj, dgëridh, ti thoja diçka tjetër. I ndresh. Ogj, të nërec ta jo. Kush të nërec, ogj? Agja Islam? Agja Islam? A dhe Islam? Ka një herë e ka të thym një dham? Ha? Ha? Ka një herë e ka thym një dhëm, Ka një herë jo thehet, ka një herë si jo thehet. ka një herë i thehet, ka një herë si thehet. E, ky e din? A mo ti s'me din? Jo se di. A të kusha? Kallzoja. Flux. Krani flokëve bre. Au, se kom ditë vëlla. Unë se e binit të sene. Seriozisht? Seriozisht. Islam që sa vjet je në Gjermani, a keni në Gjermani krahën? Po kena, Që shi thënë krani gjermanisht? Andi fasi klolen. Si jena moti që një 30 vjetë. Oke, që shi thënë krani gjermanisht? Kemi në hare. Kemi në hare? Ja, E brushës flokëve? se di. Batra. Se je po peqë shumë të, po peqë shumë të. A e di çka është kashagia? E di aja që i kre lëpt. E di i kum kre, i kum kre vetë për po. E, ajo brusha e lodhe. Po. Respekt të juve I, gazetarëve o zemrën, këtu, edhe Zoti. urime gjithë kjo që keni fitue. Amin, për edhe juve Kosovë, urime, Inshallah jeni edhe- mirë gjithmonë, a? A ka koni letë pyetja? E lehtë ka kohë. Po që s'e kom dita, ka në një mira. Ja po zemrën, ju të dashur me që rrini me neve.